Kontrolli territorit të shalka më dobut që kemi në 28 vjet. Kemi inspektoriatin ndërtimor kombëtar dhe inspektoriatin vendor. Kishim në Tiranë këtu që ndërtuam pallate pale dhe askush nuk i pa. Sepse në momentin kur ti vajti të gjithë, ose si ka pa, të gjithë i kanë parë, të gjithë i kanë ditur, nëse ka një politik ku të gjithë gjërat dhe institucionat të gjitha. Jemi pak a shumë në fund, po flasim për rastet kur dikush abuzon me të drejtën ose mundësinë për të ndërtuar pale për qëllimin e biznesit. Unë po jap një shembull tjetër të një rasti ku një banor në fshat i është prishur çati do të bëjnë çati të re. Dhe për të marrë apo do ndërtoj një kotec në borin e flas çatin që është ndjekje penale na më të çmend. Flas çatin që është mbi jetë. Kanë bërë disa procedura lehtësuese për këtë sion, a e kanë përmirësuar kur jetë të vërtetë. Ja ta them sa çati është. Ja kanë marrë. Ti shkon te bashkia në rastin më të lehtë ose në një institucion tjetër përgjegjës për dhe duhet dorëzosh një projekt. Një projekt do ta bësh me një arkitekt. Arkitekti dhe gjithkohse për të marrë lejë për një çati bën 600 mijë lekë të vjetra. Dhe më tregon te një banor në fshat që ka 600 mijë lekë të vjetra vetëm për lejen, dhe ja 2-3 milion tjera për çatin që të rrugën të shkojë të marrë lejen. Nëse kushton kaq shumë ky proces, nëse do të jetë monopolizuar automatikisht duke përfshir profesion të lirat privatëve, do të jetë kushtuar absolutisht, do të jetë tendenca për ta shmangur dhe për ta bërë palejese. Më mirë ta është pa më mirë ta bëj palejese, mund të kemë kosto shumë të lartë rrugës. Mund të kushtoj procedura më shumë se sa vetë investimi. Hiç koston e korrupsionit në rast të jetë nevojshme që ti të dikon çatia do ta bësh në verë se të erdhi dimri prapë. Me çeri në mbyllje, mund të bëjun dy